Pak të kjo historie e vrasësve me pagesi, ka mundësi që ka lulzuar në këtë form këtu në vëndin nëse, ta, këtë vënd të vogël. Ta fillojmë kemi njësi, dhe më thënë, e para njërë refuzoj për njërës të flas me shifra. Shifrat janë, njërës janë jetë. Nuk e kam nga vetja, ka qenë një doktor që fliste për pandemin dhe nuk pranonte të fliste me statistika. Pra këtu flitet për jetë njërës dhe ministri nuk kapse në mburët nga 120, vajtë në 60. Si do të analizohet deklaratën e ministrit? Kuptohet, ministri ka përgjegjësinë e vetë për aq sa e ka. Në gjykimin tim është i politikan që man status të ulët, le të themi djali mençur për punët e veta, por problemi qëndron që në ndjesinë time dhe gjithë qytetarëve këtu është i lumtur ai që nuk ka dieni se çfarë po ndodh. Unë nuk e di fare në janë vrarë 120, janë vrarë 200. Unë di që rendi nga 2012 këtu, tani është shumë i frikshëm, absolutisht. Nëse janë vrarë më pak, është shmangur krimi i rrugës 1, po mund tjetë dhe influence e mafis, dhe është rritur profesionalizmi i kriminelit. Nuk kemi më kriminel që shtrinë dorën me Kalashnikov dhe vrasin 4-5 gjysmën e lokalit, po kemi kriminel që nisën mirë, e targetojnë, targetojnë e studiojnë, e përpunojnë, dhe pasaj bëjnë... Jo, po ka dhe rastet e një vrasjet pa fajshme, si që ishte rastet i djallit në Don Bosko që u vra gabimin.